Parlamenti turk autorizoi trupat ushtarake të ndërmarrin veprime ndaj Siris dhe të kalojnë kufirin nëse do të kërkohet nga qeveria. Vendimi pasoi një sesion urgjent të parlamentit në përgjigje të kërkesës së qeverisë për një ndërhyrje ushtarake, pasi dy gra dhe tre fëmijë gjetën vdekjen në një qytet kufitar si pasojë e bombardimeve të ushtrisë siriane. Parlamenti votoi me 320 vota pro për ndërhyrjen ushtarake. Ai autorizoi qeverinë që për një vit të dërgoj trupa në Siri ose të ndërmarrë sulma ajrore kundër objektivave sirianë. Me gjitha të burime në qeveritare thanë se Turqia nuk po planifikon të shpal luft si risk. Si pas Kryeministri Turk Recep Tayyip Erdogan, prioriteti është që të veprohet në koordinim e organizatat ndërkomtare. Qyteti kufitar Ak u bombardua nga forcat qeveritare siriane duke shkaktuar vdekjen e 5 personave, ndërsa qeveria turke tha se kriza siriane përbën kërcënim për, për sigurinë e vendit. Ndërkaq në fushën diplomatike në Bruksel me kërkesë të Turqisë u mbajt një mbledhje urgjente e NATO-s ku Aleanca Atlantikut kërkoj ndalimin e me një herëshëm të sulmeve kundër Turqis. Bombardimi është shkeli e rënde ligjeve ndërkomtare dhe shqetsues për gjitha leatot që dënojnë forësër i shtatë. Edhe antarët e këshillit të sigurimit të okobës do të diskutojnë incidentet dhe situatën e tensionuar mes dy vendeve. Turqia ka kërkuar që këshëri sigurimit të ndërmar hapat e nevojshme për të ndalur agresionin. Edhe sekretari Amerikane e shtetit dënoj vrasit e shtetasve turq, nërsa shpreu keqardhjen për humbje në jetëve të njerëzve. Êshtë një situatë shumë e rezikshme të gjitha vendet e përgjejshme Duhet të bashkohen për të bindur presidentin Asad për një armpushim, për të ndalur sulmet ndaj njerëzve dhe për njësjen e tranzicionit politik tha Clinton. Ngjarjet e fundit në kufirin turko-sirian i kanë quar tensionet mes dy vendeve në një tjetër nivel. Kjo është heraj e parë që shteta turk humbin jetën nga bombardimet siriane dhe që Turqia përgjigjet në të një tjetër mënyrë ndaj objektivave brenda Siris.